Nga nesër 30 qershori është thjesht histori. Ndërsa ditët, muajt dhe vitet që ta pasojnë nga nesër deri në fund mandatit tonë qeverisës, si dhe në 4 vitet e mandatit ri të qeverisës vendore, janë borxhi ynë. Prej dje i shumë fishuar dhe prej sot i te i kaluar në shumë fishim, ndaj të gjitha tyre që i dhanë Shqipërisë fitoren e sotme, fitoren e qytetarisë europiane, të dinjitetit njeriu të zakonshëm, të vullnetit të këtij populli, 1 milion herë më fisnik, më të mençur dhe më larkpamës se politikanët dhe opinionistët e këtij vendi të marrë të gjithë së bashku. Është një borx maramëndës, por unë e pranoj, nuk iki. Megjithëse e di mirë se sa shumë fish më vështirë se deri sot, është sfida e shlyerjes ti, nëse ne nuk fillojmë qysh nesër të ndryshojmë nga ata që jemi sot. Gjatë tërë muajt korrik, ne do zhvilloj një debat brendshëm për të analizuar qeverisjen qendrore dhe vendore, qoftë në bashkitë drejtuara deri dje nga ne, qoftë në tjerat që do drejtojmë nga nesër, dhe për të programuar të tëra korrigjimet e nevojshme në funksion të sfidës tashmë tej mase të vështirësuar. Një debat gjerë për të analizuar situatën në familjen tonë të madhe politike në funksion të korrigjimeve të nevojshme, duke mbështetur tek shembujt e suksesshëm organizativ që sot jo vetëm nuk munguan, por ishin tepër domethënës. Një debat për të analizuar edhe pozicionin tonë të ri në skenën politike të vendit dhe marrëdhëniet ndërpartiake, qoftë me opozitën parlamentare, qoftë me opozitën jashtë parlamentare. Plaga e hapur nga dalldia e gjysmës mbrapsht këtij viti kërkon kurim dhe ne duhet bëjmë çmosin tonë, pavarësisht se ata e hapën humsit me turp të luftës halucinante politike që projektuan. Ata sot janë aty ku e meritojnë, në gropën ku donin të fusin Shqipërinë, drejtsinë e qeverinë. Dhe mbetet për t'u parë sa kohë do të vazhdojnë ende të bëjnë sikur nuk shikojnë, sikur nuk dëgjojnë, sikur nuk kuptojnë se jo vetëm e kanë humbur davan, po se as Zoti vet nuk i shpëton dot më nga rrënimi përfundimtar, nëse përsëri si gjithnjë do ta kërkojnë shkakun e disfatës së turpshme jashtë vetes tyre. Sidoqoftë, duhet jem shumë i qartë qysh sot lidhur me ta. Nëse duan paqe politike, paqe do të kenë. Dhe paqja mund të filloj vetëm duke u tërhequr, pak e nga pak, por në mënyrë dukshme, nga sulmet kundër Shqipërisë në gjuhë huaj. Nëse duan marrëveshje për Shqipërinë, marrëveshje do të kenë. Dhe marrëveshja mund ndërtohet vetëm me dialog, pa kushte dhe me shprehjen pangurim të vullnetit për të angazhuar të gjithë bashkarisht për të ndihmuar çeljen e negociatave për anëtarësimin në Bashkimin Evropian. Vendimi i Këshillit Evropian në tetor s'është natyrisht në dorën tonë, edhe sikur të vëmë kujën të gjithë bashkë, por pa diskutim mund të bëjmë më shumë në favor të çeljes negociatave nëse kujën e brendshme nuk e bëjmë punë jashtme. Dora ime është e shtrirë. Reforma zgjedhore, sipas rekomandimeve të OSBE Odirit dhe porosisë së Këshillit Evropian, mbetet një sfidë përbashkët, me opozitën parlamentare dhe me atë jo parlamentare. Kjo e fundit ka prej kohësh një karrige bosh në Komisionin e Reformës dhe është e mirë pritur të ulet bashkë me drejtën e vetos. Ndërsa reforma në drejtësi jo nuk negociohet, po as nuk diskutohet, vetëm mbështetet. Duhet jetë shumë e qartë
që është sot për gjithë, se unë nuk kam as disponimin më minimal për as një pazar politik për të ndenjurat e politikanëve dhe për as një loj marveshje për të penguar drejtsin të meret me zullumet e kujt do qoftë, djathtas apo majtas. Borgji ku e futi dhe më thellë sot shumicën ton qeverisëse, ky popull, edhe sikur ne të kthehemi në magjistar, i gjithi nuk shlyhet dot kur, por një gjë është e sigurt, nga sot, duhet dhe do tjetë më i qartë, më kumbues dhe më i përditshëm se kur, me vepra e jo vetëm me fjalë. Mesazhi se jo ata që përfunduan në grop, pasi deshën digjin Shqipërinë, për të hedhur në erë rrugën e negociatave me Bashkimin Evropian, po dhe kushdo që nën çatinë e shtëpisë madhe të socialistëve dhe progresistëve mund të ketë apo do të ketë hesabe me drejtsinë, nuk